Mirë mbrëma, ju përshëndesim nga show. Vol, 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 shqip. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma, të gjithë shqiptarëve anë mban botës, kudo që e gjendeni, si çdo javë. Nga shtëpia më madhe dhe më e bukur që ka diaspora, që ka njohur diaspora shqiptare ndonjëherë, pikërisht në Zvicrën e bekuar këtu, ju përshëndesim përmes se kanalit televiziv RTV 21 në gjithë botën shikohemi me satelit dhe ne si gjithmonë kemi kënaqësi të vim në shtëpitë tuaja mysafir çdo javë, sepse e dimë edhe ne dhe na ndjen zemra dhe ne në fakt e kemi përjetuar që edhe ju me zi prisni për të ardhur ora 8 ose 20:30 në mbrëmje për të shfaqur në ekranet televizive dhe faleminderit shumë që nuk na tradhtoni, na shikoni gjithmonë. Jemi bërë si futbolli vëlla, si futbolli presin njerëzit me na ndjek. Gjithmonë para ekranit sa hati nzile vëlla. Filloi, ulemi, mos folni, mos bëni zhurmë. Ju dua, kështu e keni gjithë me big up, ju përshëndes gjithë shikuesit e Folship Show. Papau. A të bo telefonin duket? A, po telefoni është të bo, realisht. Alo? Po? Pa tjetër që po vla. Me kënësin më të mave. Qaj, a të ka marrë mali për qaj? Oh, qish jo. Mati s'kum pi qaj. Përveç qajt, që ka tjetër? Sup! Opa! Pule! Jo, gjeli, thot. Jo pule, gjeli. A na bin që tua? Ka dalim e gjelit edhe e pules. A, sup pule, do më thonë, dua sup. Sup. Okej, okay. Qaj si e ka imin? Ekstra ti? 4-4-4. 444 veta dhëtë me pike qaj prej një familje. Më shije interesante. Atëherë, okej, okay, Bujar, faleminderit shumë, Bujar Krasniqi. Shefi kompanisë ESI Group SHPK në Kosovë na ofron me pi çaj këtu në studio, thotë se ju shkon me pas ka një çaj, thotë në shanga, edhe mas emisionit me i fut ka i dua sup, sup gjeli shumë të mrekullueshme. Bujar, faleminderit shumë, pa tjetër, e presim çajn, hajde. Me i big up e presim çajn. Ej, shumë interesant, toska si në gjelan me ka tjela, ka tjela limona. Po, pse mi soli mu limonat e kikirikat ja dha këti e arat nuk e marrë vesh. Mi kishtë të sijel mu këto kikirikat. Ja ju përshëndesim me ekstra ti qaj 444. Me qajnë e mirë ku mund të gjeni në të gjitha marketet në Zvicrë, shqiptarët e Zvicrës. E, du t'ju themi diçka që produktet e vendlindjes që janë në diasporë, sidomos në Zvicrë, në takon t'i promovojmë dhe t'i konsumojmë sepse kanë kualitet. Pse mos të konsumojmë produkte vendore tonat, produktin e shqiptarëve këtu në këtë vend. Në këtë rast kemi qajnë 444 që në sjellin nga Kosova në Zvicrë, që gjeni në Shpar, në Migros, në gjitha marketet e turqve. Etnomarketa, Shpar, Migros, në kretë Zvicrën, ekstra ti 444. Ekstra ti 444. Don sup, sup gjeli. E, po mas qajt, pastaj, ose para qajt, kur i fuzim sup, para për mraba? Normal, mos pari. E, me një shije jashtë zakonisht e mirë. Edhe qaj, edhe supa. Dua sup dhe qaj një kemi në këto sezone e partner tan dhe vazhdojmë ta konsumojmë sepse nuk rrim dot pa çaj, inshallah s'po e harroj lugën e mfutet në del atje kështu. Prej tash ti pak. Faleminderit gëzuar, Bujar gëzuar që shqiptarëve të Zvicrës me çaj të mirë. I kemi edhe këtu. Ja ku është në qofë se shikon, këtu është dhe dua thup, pra ku ta shikoni, ose ja ku keni edhe këtu. Ja ku është edhe qaj, pra që ta promovojmë sa më mirë, sepse hera parë, sot, po të bëjmë pak me hatër, se duhet sot për në qaj respekti me qenë se na morën telefone, na i sole edhe ne duhet me ta këthuj respektin. Ja ku është dhe supa, këto dyja, kur ti shikoni, në Migros, në Shpar, në kujtës e tjetër, në gjitha marketet e turqve këtu në Zvicrë, këto dyja du t'i bleni i pa mirak, sepse realisht është një kualitet dhe një cilësi jashtë zakonisht e mirë me një shije të veçantë. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit, Don Soup, ekstra ti 444. Faleminderit shumë, ne do, se di, për dje ta pys, a e pin Danieli, Daniel Waffler, a e pin qajnë? Hoj, Daniel? O, alles good? Alles kla? A pin qajti? Po? Okej, okay. Super, hej. E, kemi edhe pasaj për Danielin mi apo një qaj edhe ta shohim ai pëlqen apo jo. Super, super, super. Vazhdojmë marash. Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, ti experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Vielen Dank. Vielen Dank, faleminderit shumë Ozone Hair Clinic. Të gjithë shqiptarët e diasporës tashmë e din rrugën, e din vendin,
e din klinikën, e din se ku janë mjekët më të mirë, e din se ku është komunikimi ose mikpritja më e mirë, shëfica më e mirë, në Ozon Hair Clinic mbillim flokët tona pa efekte anësore, pa probleme dhe shumohen flokët, bëjmë edhe njëherë refresh ose update kokës me flokë se nuk ju binë mo. Faleminderit shumë, Ozon, që jemi neve. Faleminderit shumë Swinto, die Online-Bank für kostenlose Überweisungen nach Kosovo und auch in andere Länder. Vielen Dank. Të gjithë shqiptarët e diasporës, jo, mos gabojmë, jo diasporës. Momentalisht ndjella ose inshallah e uroj këtë gjë që të bëhet për gjithë diasporën, por momentalisht funksionon Swinto vetëm me Zvicër Kosovë. Pra, me Swinto, nëse shkarkoni aplikacionin në telefonin tuaj, ju mundson që të keni gjiro llogarinë tuaj bankare. Ju mundson që të dërgoni para anasjelltas, Kosovë, Zvicër, Zvicër, Kosovë për një sekond. Brenda ditës, brenda natës, brenda weekendit, brenda javës pa probleme. Kështu që i keni transfertat gratis, pa pare, pa las. Shkarkojeni sepse së shpejti do ketë një lojë shpërblyese nga Swinto ku do dhurojmë duket mos të flas tash nëse kam gabu diçka, po më duket 10.000 franga pa, kam i dhuruar për njerëzit në Kosovë përmes Swintos. Dhe jo, dërgojmë me Swinto. Kështu që faleminderit shumë, ja ku keni QR kod. Shkarkojeni në telefon. Up. Faleminderit shumë Zack Klinik. Die beste Zahnarztpraxis der Schweiz befindet sich in Spreitenbach und heißt Zahnärzte am Kreuzecker. Vielen Dank. Zack Klinik, vëmbët më të mirë, venersat më të mirë, kirurgu dhe kirurgia më e mirë, doktorët më të mirë, vullnetësia më e sigurt, garancia edhe mjekimi i sigurt, për fëmijët tuaj u ambulon sigurimi të sigurt, mos ndroni në Spreitenbach. Zack Klinik, ja vlen sepse në Buzëqeshje, në vëmb dhe në shëndetin e gojës du të investoni mirë dhe të sigurt. Nuk ka rëndësi vetëm fasada, po rëndësishmë është të dyja bashkë. Edhe fasada edhe brëndësia vëmbit. Ja ku e keni adresën. Uop! Do kisha pas dëshirë që qajt kishin gjithë të mbrapa, onde au her, i kvajsnit, Cooper, au her Cooper ajne qajt, ap në akra bër bite, maks ajne ekspreso, onde momentan, nachher wir trinken Chai, extra ti, Herr Cooper, okay? Herzlich willkommen heute. Wir sind immer so transparent und immer so spontan, wir machen das... Freestyle. Freestyle. Thash mi dhon Chai gjithve këtu, se kemi mësafir edhe zviceran që duhet i respektojmë në shtëpinë shqiptarëve gjithmonë, miq tan duhet edhe rëndësi... Mikpritja është prioriteti numër një të shqiptari, dhe sidomos... Më shumë mikun se sa dhe familjarin e respektojmë në të raste. Kështu që gëzuar dhe jemi me çaj ti edhe vazhdojmë me EBA. Faleminderit shumë EBA, e-baa.com, der online shop mit über 70.000 Produkten, die überall in Kosovo geliefert werden können. Vielen Dank EBA. EBA është online shop që mundeni prej diasporës me porosit mbi 70.000 produkte, çfarë ju dëshironi. Brënda ditës EBA u dërgon të shtëpia në Kosovë. Në ndigjone me vëmendje se e keni të vështirë nështë ta me më kuptu. Unë momentalisht kam dëshirë që nones time me i bodhurat ose familjes time ose gjagjalarve të mi ose një familje që ka nevoj për ndima ekonomike, ushqime, ku diun, për festa, ku diun. E marrë telefonin ose e marrë laptopin, futëm në EBA, edhe zgjedhun qa du t'i dërgoj një familje. I dërgoj këshu mil, makarona, shëqer, oriz, produktet të ndryshme. I fus në shport, e bëj pagesen, EBA, ja shkruj adresen ku du t'i dërgoj, e shkruj se kush i dërgon, edhe EBA brënda ditës u a dërgon të sigur ta. Faleminderit shumë, EBA që jemi neve. Uop! Faleminderit Marigo, Marigo mit 2o.ch, der Online-Shop für Kleider mit lustigen albanischen Motiven. Vielen Dank. Faleminderit shumë Marigo që qëndis mirë dhe na jep motive shqiptare dhe dizajne të ndryshme, funny dhe të mira, kështu që e keni Marigo në ekran për të futur në website. Mjafton Marigo me 2o.ch dhe porosisni jo vetëm produktet e Marigos, por edhe produktet e firmës tuaj apo të logos tuaj, të firmave tuaj. Ja ku e keni. Ups. Faleminderit Albora, albora.ch, die größte Newsplattform der albanischen Diaspora. Vielen Dank, Albora. In Zusammenarbeit mit Blick.ch in der Schweiz, Albora und Blick
lexoni Albora, lexoni Blik, faleminderit shumë që jemi neve Albora. Ftojmë të gjithë ata që kanë dëshirë më kanë mysafir në Full Ship Show, me në shkruani email ose me në thirrë në numrin e telefonit që del në ekran, email adresa fullshipshow@gmail.com, po ashtu edhe të gjithë bizneset që dojnë të reklamohen në Full Ship Show, mujnë me në kontaktu në numrin e telefonit edhe të email adresa fullshipshow@gmail.com. Ashtë ka të kisha qovi herës, ashtë hajtë qovi, hajtë, hajtë. Oh, Lord, Vazhdojmë të program, sepse realisht ju e dini që ne kemi mysafirë të ndryshëm, kemi njerëz të mrekullueshëm, kemi njerëz me vlera, kemi njerëz që i respektojmë, na respektojnë në maksimum, dhe sonte në fakt për herë të tretë apo të katërt, nuk e di. Kemi përsëri një mikun ton, vëndrin ton, edhe një njeri me vlerë për shqiptarët e Kosovës, një njeri që ka qenë me mision paqëruajtës në ushtrinë zvicerane, si oficer i ushtrisë zvicerane në Kosovë. Aktualisht është edhe deputet që i urojmë sukses, e ka fituar përsëri në kantonin e Zyriut, kanton Cerat. Po, në kanton Cerat Zyri. Tash ka me kandidu në Vjesht për parlamentin federal. Shanonën s'këna me lonë pa fitu. Albanër, krejtë këna mu bashku për me qurë në parlamentin federal të Zvicrës e Herr Waffler. Mos unbedingt. Edhe këshu që, për ndryshe, që ta kompletojmë të mamë biografin, është edhe merët me blikëtorin, ka stallën e vetë, ku diun baktit e veta, lopët e veta, që fabriken e vetë, që prodhon djathin më të mirë në Zvicrë, djath lindi, që unë e dua shumë, e konsumoj shumë. Edhe për të gjitha këto me rallë, sonte do kemi vendosur për të realizuar një intervistë me Daniel Waffler, pak më ndryshe, pak më private, pak për më me detaje, me na tregu pak për jetën e tij private, për fëmijën e tij, për të kaluarën e tij, për jetën martesore, për kalojmë pasaj pak edhe të politika, se nuk bën me lonanash, kalojmë pak edhe tek Ronaldo, ka Ronaldo në të shpia, Danieli, kështu që do flasim pak për Ronaldo, mos me ndoni që është Cristiano Ronaldo, nein, Ronaldo është Andre, eftojmë pa humbur ko, edhe qaj po i përgatitit, Daniel Waffler! Daniel, mirë se erdhe përsëri në Full Chip Show. Mirë se qete. Daniel, mirë se erdhe, respekt vlajdashur, edhe sot do ta marrim këtë intervistë pak më lokër, pak më spontan, pak më kadale, që të flasim për të rëzi. Tashi do janisim me një qaj. E pin qajnë, e konsumon po, qajnë? Po. Ma sill një qaj ekstra ti këtu 444, lutem për Daniel Waffler, shpejt e shpejt. Hajde, Toska. Hajde, bravo. E, mos më thuj që këti nuk i kisil limona. Ha? Faleminderit shumë. Okej. Okay. Ja, mi mori mu, ja thulli Danielit. Kikerikat. Bukur. Njëherë urime. Urime edhe për fitoren. Faleminderit shumë, faleminderit për mikpritje. Jam shumë i lumtur me nejtë me ju, edhe me bisidu senat për Kosovës, për Shqiptartë. Faleminderit shumë, edhe nejme të lumtur që të kemi ty këtu. E tashi, po e vazhdojmë këshu, Daniel. Realisht, unë kam dëshirë me ditë më shumë për unë di për shikusit tanë, kam dëshirë me ditë pak prej fillimit, Daniel, për fëmërin të ndë. Si ke qenë ti kur ke qenë fëmi, ke qenë i varfur, ke qenë i pasur, si i rritur, ku i rritur, si ka qenë jeta jote? Biografia, biografin e fillimeve. Fillimeve, po, unë jam lindur të një familje mesme, mesan, mittelstand. Mesme, nuk i kanë varfur, po nuk i kanë me shumë pasuri, duhet me punu shumë në fush, me traktor, me kafsh, me ljopt në ferm. Si bujk kam keni jetu në atë kohë, në thënë bauern? Po, bujëci, për para krejt Svicrant kanë origina bujëcis. Mm-hmm. Babqyshi ose ma shumë për para i kanë një shteti bujëcis. Kemi shvillu ma shumë industria, shkolla, edhe sot është shteti maj pasorur në botë ose në Evropë. Po une jam lindur të një ferm në Zvicër, kemi prolu tamëll,
babë gjyshi ka nisë me 6 hektar, baba em ka marë deri 24 hektar. Deri 24 hektar? Po. Ti a ju kini mu shumë prej feminis, prej që ka një vogël, ju kini mu në punë, në fushë? Po, kur jam kanë 4 vjetë, unë kam një mu me ljopë, ma vonë unë kam, kam vozit traktori, me tetë. Qysh 4 vjetës? Po. Ke fillu me i rujt ljopët, me i shiku ljopët, me i bohiz me të ljopëve? Po, pak me, me lanë bari për ljopëa. Me i lanë bari ljopëve, po. Me angër, me vërshy. Jo, ka një vogëllë, po, po. Me një mu pak babës, edhe najherë kam pas gabimi, ka hek një ljopë, një sy, jam gjalli vogëllë. Unë kam qef me një mu, ka pas një aksident vogël për ljopa. Ja bon e ti aksidentin ljopas, po, ja ndorë synin. Po, me po. E qysh ka ndodhë kjo aksident? Baba ka san, Danieli prit, unë e baj, po unë kam qef me ba, sigur një burë, po, sigur baba. Okay, kam pa, okay. Aky me lan... Dja fute lëpatën në syna, qepa? Po. Lëpatën në syna. Po. Ljopa... Jo, vetëm me një sy. Kemi dy sy. Një anë hek, kemi një sy tjetër. Natura, ka bërë. Një sy, së është problem. Më thashë mos ja heket e dy, për një anë një së është problem. Ta kanë, ka pas filimi. Filimi, jo. O, Daniel, ta shi 4 vjeqarë di agenizm me punu me ndimu babit edhe me hek në sy ljopës. iPad, a ke lujt atëherë sikur po luajnë sot? A ke pas iPad? A ke pas kushtet sikur sot që po luajnë tablet ose si? Po që rrin tan ditën para ekranit ose jo. Te lojrat me çu, te trampolinat, tek shpilla arena godiun. A nat moshën tonda, a i ke pas të kushte apo jo siç jam sot? Jo, vetëm kemi pas një televizion në lom. Mm-hmm. Shpi, po vetëm gjysë ora kam pa lajmet me babën, mramjes. Mm-hmm. Krejtitën unë kam nejtë në drum, jashtë, në fushë. Shok jem, kushrini, ka ardhë me mu, kemi lujtë sigur ushtri, kemi lujtë sigur policë, krejtë kemi banë më fshati. Pa elektrike, pa... Keni pas, si pa elektrike, pa lojra, po thoti. Pa loja, pa lojra, heqë. Ashtu vetëm me gjona... Natyr. Pa loja elektrike. Po. Vetëm me loja natyr. E tani, kër je rritë, për shembull, në adoleshencë, kër je ka një ri, qëfar shkolle ki kry mas pari, a qëfar zanat i ki mësu në atë kohë? Unë kam kry 9 vite shkolla normale, shkolla filore, edhe shkolla të mesme, edhe për mas, unë kam hinë në profesion si kopshtar. Edhe ki punu tani, për cilës mosh ki fillu tani me punu mas shkolles? 3 vjetë, unë kam pas lere, profesional, edhe mas lere, me shqipt që shme folë... Zanat, ndo këtë. Zanat, zanat, unë kam hinë në ushtri. Bukur, sa vjeqarë ke hypë në traktorët të ju vozit traktorin? 7 vjetë, 8 vjetë. Pa leje? Vetëm në fushë, jo në rrugë. Jo në rrugë, vetëm në fushë. Jo blik me shkrujt diçka ilegal. Okej, super. Daniel, a ke pas, sepse realisht njerëzit që merren me bujësi, tek ne, tek shkolla, pra fshati me qytetin kanë paragjykime. Neve atje na thojnë katunarë. Ti run lopt. Ti merresh me ato. A ke pas ti paragjykim ose prej shokëve të shkollës, prej shoqërisë kur ke shkuar në qytet ose te shkolla ose diçka në atë kohë apo jo? Po, patjetër. Fëmia janë shumë nuk janë shumë demokrat. Fëmia kanë qef me përla, pak edhe kanë ba. Pa tjetre, unë kam ba, për tjetri baba i kanë vetëm punëtor, unë kam zanë, unë kam ma shumë, kam traktori, kam krejt, dhe ky djali baba i kanë direktor, kam hunën pak nelt, po, është normal. Me shalin, po, unë jam i lumtur, unë kam start tu në bazis, kam fillu në bazis, edhe kam mësu shumë senat për krejt jetën, edhe ma mirë është me nisë në bas,
edhe me rritën pasuria për mas, jo me nisë me pasuria edhe nuk e di shka me ba me jetën. Për fëmi, do më thonë, ma mirë morit me një familje që nuk janë, që nuk i kanë krejt, që nuk janë të pasën maksimum. Po, në Zvicër krejt kemi shansa me ba doktorë në universitet. Zvicra është i hapur për krejt, edhe kur ki i mend, ki krejt mulci. Ska problem, je prej një familje varfëm, ose një familje bujëcis, ose punëtor, nuk është në regull me sënë, është dikush më i mirë. E ti gjithmonë ki dashtë më këthyja petë në bujqësi, me jetu atje ku jeton tash, apo ki pas nërmand me bo tjetër punë, ose me shku në tjetër drejtim? Po, normal, edhe unë kam qef me jetu pak në qitet, ose me punu dishka tjetër, kam për la pak me babën zi krejt djalliri, nejherë për lajnë me pleçt, ose me babën kam qef një tjetër jetë me kriju. Edhe ti ki menu një herë me shku dikun tjetër, a më tash je këthy apet në bujqësi, dhe më thamë prodhon djath, a jeton halan atje ku je rrit si fmi? Po, kështë unë kam 6 hektar vetëm për mu edhe për familje teme. Pse me jetu dikun kur fmija bën muzik, vjen kujshia, ja nale muzikën, unë jam i lirë. Pse me hek ata? Për shemë me blej apet si babgjyshi atë, tokë duhet me ponu një jetë. Me hek, me hup, atë tokën është katastrofë. Po, kërën jam kanë djali ri, 15 vjeqar, deri 20 vjeqar, truni është pak në proces. Si krejt rinia, po me 25 vjeqar, ku kam pa, a, sa kushton një shpi, ose sa kushton një banes, unë kam ditë. A, me hek, pasoria familjes, unë jam komplet budal. Definitiv. Po. Patun shmëria është më e mirë me mbajtë se sa me e shqitë, sepse parja hargjohet e toka nuk hargjohet e ke gjithmonë të pale vitshme. A mund është me më të regu, Daniel? Po, po cilat kanë qenë knasit më të ndoja një të tënde, Daniel? Lumëturia me ma dhe një të tënde? Kur ka fitu një të tënde, për krejt jetën, kur ka lindë vajza? I pari, i kanë momenti ma i lumëtur për krejt jetën e babës, unë mendova është momenti shumë i veçantë, fëmija i parë, po për rinia i kanë një momenti shumë veçantë, kanë pas konkursi ljopave për bukuris në atë kohë, shumë në Zvicër. Konkursi? Bukuris ljopës. Ljopës? Po. Ka qenë konkursi bukuris ljopës? Qfare ljopa? Po, cila ljopa me e bukur? Me e mirë? Ma e bukur në qytet. Në qytet? Kanë pas konkursi jenë ushtë rënë Burgdorf. Në krejt Zvicër kanë qenë shoqata ljopëve me ba ma shumë damlë. Ma shumë genetika të mirë për me prolu damlë. Edhe kanë lanë qënim? Po, edhe unë kam pas një ljop të vogël, i bukur, me viti 86 ka lindur, ka emri Nulli. Moshatar me mu. Jo, ba, ba. Edhe atë ljopa vogël, viti 89 ka fitu placin e parë në atë kategori ljopa vogël. Ljopa? Po. E unë s'kom fitua si klasë parë, halo. Moshatarja i me kolegja paska... Mu, urime, komunikova pak me ljopën. Si ka pas emri ljopa? Nulli. Nulli, e? Nulli. Po, kon nacional, dhe më thanë ljopa ma bukur në Zvicër. Jo, vetëm për... Kategorin. Qytetin. Vetëm për qytetin. Gosau. Po, Gosau edhe rajonin, në atë kategori, ljopa deri 2 vjetë. Ljopa Vogël, Rindli, ka fitu Ljopa Danielit, edhe herin e par, kjo shqiptari, shka ka punu të babës tem, ka ardhë me mu në atë konkursi. Okej. Edhe kjo ka një mu, edhe unë kam fitu, edhe atë momenti, viti 89, i kanë veçant për mu, në rini. Okej. Po, para me ndo, Daniel, me pas kanë në konkurs për mzatin, jo për ljopën. Po, pse jo? Pse kur dikush organizon, unë kam sati mirë, ti e din Ronaldo. Ma nxjerr pak stafi im, ju lutem, pak vëmendjen të kun, ju lutem. Ma nxjerr pak Ronaldo në këtu. Ronaldo, edhe pak,
Ja ku është Ronaldo. Ne po bëhet fjalë nëse jep një play. Po bëhet fjalë për Ronaldo. Mos mendoni që është Cristiano Ronaldo, nuk thash që është kjo ai, po është Ronaldo që nëse ne vazhdojmë me bëni një konkurs i hofetas, bëhet një konkurs tjetër për mzatin se Lopa nuhi, odër? Nuli. Nuli e pas ka fitu çmimin që ja urova dhe herë. Urime. Ky është nuk duket as i gjon video me pa live Ronaldon se sa i madh është. Që kjo tavolin është shumë e vogël, shpinën çu zhgaj rrafsh i lart i madh. E kështu që pse ja kin gjitë emrin Ronaldo, Daniel. Sepse është fitor. Edhe unë kam qefni kampion në shpitë eme. Po tash i ky veç i vetmi mashkull është në ato lop. Normal ky është kampion. Po, normal. Se nuk ka konkurrencë, më pas konkurrencë të lopt. Aty s'ka tjetër mzat, veç një është, apo? Kur kam ble, fsati, të në Brunek, të Vianco Arena, dy, para 6 vite, ja kanë pas 20 mzat. 20 mzat? Po. E ti ki e zgjidh? Po. Ronaldo. Ronaldo kam pa, a, kjo është maj mirë, maj fort. E ku ka... ditet e që është maj fort? Ka e kuptove që është maj fort? Unë e di. Unë e di, sigur unë e di çfarë buri është e vetë luftetar. Ki përvoja qysh është dinamike, krejt biografia e këtina, qysh i kanë nana e këtina, baba, krejt nana është i Danimarkit, baba është i Gjermanis, ka historia mirë genetike. Okej, sa lopi kje total? 36. 36 lopi, veç një mzat. Po. Ronaldo do më thonë, ju bahu zmet këtë veç atyune? Po. Veç Ronaldo? Veç Ronaldo, po. Marasha Ajde, bravo, Ronaldo. Lodhi e madhe. Bo me na lyp në dhim Ronaldo mu Marashit. Edhe për shemëll, dikush të fol keq, sigur për para në shkoll, për bujëci, ose për shqiptar, ose për mu, s'ka problem, një orë bashkë me Ronaldo. Në lëndë vogël, edhe Ronaldo ojë e të kështë fjallët. Aaaa, si ishte kjo, nëse dikur shpull keqë. Jo keqë për Lopa, okej, Lopa është Lopë, po Ronaldo është ishka tjetër. Ronaldo ishka tjetër, një orë me Ronaldo. Po, qyrim për mas. A nuk ka pas brina asë herë, apo e ke marrë që është pa brina? Genetike. Genetike. Pa brina. Ti ki 30 Lopë, i ki thamë, 30 e? 36. 36. Po krejt. Lopa janë 18, edhe me Lopa Vogël, krejt janë 36. Edhe prodhon djath. Mishi. Mish, po edhe djath prodhon. Mish. Edhe mish shet? Po. Edhe djath? Djath është prej kujshia, prej tamli kujshis. Sepse për djath june për veti nuk e kam sa shumë tamli në prodhon. A, nuk mund është ti me përbalu me tamlin e domovane, e ki e bashkë punim me tamlin e merë komshis. Unë kam specializu për mishin, po Isak... ferm tjetër janë për tamlin. A, okej. Okay. Super, bukur shumë. Dalim të i foto tjetër të lutëm, këto pak më përpara. Kjo, qëfar është kjo pema këtu, Daniel? Është një plini. Unë blin. Kam plin, po, okay. Një plin. Ka mjell Kristiani. Djali jem me klasën në shkollës, para 2 vjetë në kohën e koronës. Kanë shku krejt klasa jashtë në borë edhe kanë mjell një plin. Edhe plin është për mu simboli, unë kam plin për gjeneratja tjetër, jo për mu. Sepse kur plini është i malë në telet vjeqar, nishin vjeqar, unë nuk nej në atë botë. Po djali ose fëmija, djalit e vajzat, kanë një plin, edhe duhet me këshyrë mirë për plini, edhe duhet me këshyrë mirë për ambjent. Kemi shumë bërgjicja. Bukur. Po, investim për gjeneratat që vinë. Po, edhe me bani qajt mirë me plin. Jetu e ujit këtu, apo? Jetu e qitu me vadit, apo? Ata është ara. A kjo është arë? Arë, po. E ta e ki mjell ti, apo Kristiani, edhe këta? Ata kam mjell une për ditë lindjen, nantë... 97 vjeqar për gjyshja eme. Oh, wow. Po. Për ditë li, kur ka bo gjyshja 97 vite, po. Ti e ke mbjell këtë
Po, kam për më uru. Kam mjell një ara bashkë me gjyshja këto. Mm, okay. Kemi, okay. Ek fytyrën është e mirë. Mhm. Po edhe shtash ka dek. Ah, gjyshja. Kushtime për. Faleminderit. Ka ba për pak nishin vjeçar. Mhm. Edhe ka vdek para 3 javë. Po ara është shembull. Edhe një kujtim I mirë për Simbol. Edhe për gjyshen. Bergjyshen, po, me fermentoria, bergjyshen, edhe për fëmija, gjysh duhet me jetu, sigur një plin ose një ara. Bravo, bukur shumë. Dikuri tani kishku në ushtri, si rekrut. Po. Edhe atje, a mundesh me në tregu pak për këtë eksperiencë, për herë të parë që e korë në ushtri, e pse ki vendos tani me vazhdu në këtë drejtim? Ushtria është dishka shumë të mirë, është bashkëpunim. Kur ki një kompani ose një batalion, ki shansë me ba shumë bashk, shumë fokus për bashkëpunim edhe jo për veti. Me fletë dhe një lomë, hangër bashk, edhe me brojtë vendlindja. Me shokt prej nryshe klasa, kemi kapitalist, djali drejtorit, kemi bujk, kemi ushtart me origjinë Turkis, kurd, shqiptar, po në ushtri krejt janë zvicran edhe krejt janë betu për Zvicër për vendlindja. Krejt barabart në atë moment. Krejt barabart, po. Edhe atë jetë tani ki bo karjerë, do më thënë, deri në oficir ki vazhdu. Po. Edhe, a mundesh me në tregu pak për situatën që e ki pas mundësin me shku në Kosovë tani? Për misionin e këforit? Po, unë kam të këllëzu në tjetër emision, prej viti 89 ka punu një shqiptar të ferm Babsteme, edhe krejt historia ish Jugoslavis, unë kam marë vesh, kam pa në televizion, kam pa Vukovar, kam pa Mavon, Zarejev, kam pa në antitetën Mazakër, Adem Josharit, krejt kam pa, Reqaku, po. Edhe kur kam hinë në ushtri, unë kam qef me një mu me mbrojt demokratike. Pari me mbrojt Zvicrën, me kontribu, sigur ushtar, sigur krejt qytetari Zvicrës, edhe veçant me një mu Kosovës atë rajoni me stabilizu mas luftën. Edhe për këta unë kam lajmru si vullnetar viti 99 me hinë në mision në Zuharek, Zviskoj, me preparu urat, me preparu apet stacioni autobusit, sistemi ujve, edhe kam shku viti 2000, Bravo. Në shkur 2000, po. Edhe në atë kohë, dhe më thënë, situata hala nuk u konë stabil, nuk u konë hala rrezik, edhe e ke ditë që... Po, kështë ti ke pyt Altini për voja të keqe, shtirve. Janë dy pikat në rinia, I kanë Chernobyl, viti 86, katastrofe radioaktive. Unë kam frik, në jetë, vetëm në herë unë kam e vërtetën frigonja, kur kam pa në televizor, vjen ata radioaktive prej lindit. Lindore, Evropa lindore. Po, krejt, shumë senat keqe vjen prej Europa lindore, për Europa perëndimore, deri sot. Po, ka pas frigonia. Edhe dytin her, I kanë viti 97, kur në kam vizitu punëtori Babstem në Kosovë, para luftën, edhe unë kam pa sistemi jo demokratike. Sepse në Zvicër kemi Paris. Zvicër me këllëzu dishkat keqe për polici, është një loj. Zvicër policia nuk është e vërtet I keqe, po në Kosova, në antë shtatën, ti ki një policia I keqe. Ata policët, sheshelit për shemëll, nuk e kanë qef me ba dishkat mirë për ju, kur ti je shqiptar, edhe për mu, Zvicrant, kur unë kam fol mirë për shqiptart, I kanë rezikshëm në antë shtatën. Edhe unë kam fati mirë, unë jam qytetar I Zvicrës në atë kohë, s'ka problemë, me kësy në Zvicër, dhe për këta për mu I kanë prej filimin shumë veçant me mbrojt konstitutën edhe me mbrojt popli Zvicrës
edhe unë e kuptova gjysh kanë qef shqiptart me mbrojt identitetin shqiptart në Kosovë, në atë kohë, në antitetin. Prekasi unë kam kuptu sepse ka pasur atë rasti. Mas, unë kam kësyn në Zvicër. Ti, dhe më thonë, pre që e kanë i ri, e ki për cjellë gjithmonë historinë që u kanë të ndodhë në Kosovë, në Balkan në atë kohë, edhe nështë ki ditë ma shumë se sa Zvicërantë për historinë e shqiptarëve. Ti e ki marrë edhe një libër më do këtë me veti, ku mujna me full pak për historinë e shqiptarëve që e ki pru, me na kalzu pak po. Hartën etnike. Po, një libër të vogël. I vogël, i vogël. Libri sa Ronaldo ko ka. Po, vogël si Ronaldo. I vogël si Ronaldo. A mundet të të ndimoj? Qa është kjo libër që? Ja i se konë të të ndimoj në ty. Këshirë më së për të prej kamrave. Ky libër quhet Andres Hand Atlas. Është Atlas, hard atlas e ndryshme. Po, sa i vjetër është kjo libër edhe prej ku e ki gjithë? Atë libër ka 120 vjeqar. 120 vjeqar është kjo libër? Libri. Po. Pronari e librës është familja nënës teme. Pronari e librës familja nënës tënde. Po. Babs gjyshi tem ka ble atë libër. Mhm. Ja i sekond ta lëm këtu. Edhe të flasim për këtë libër në këtë formë që dukesh edhe ti. Po. Ka ble atë libër në fillim shekulli 20. Mhm. Edhe historian qyteti teme Jakob Zollinger, kur ka pas djali vogël, ka shku të familje në anës teme me marë atlasin me mësu. Pse në fshat vetëm një familje ka pas një atlas, një liber, në atë kohë. Po atë atlasi është shumë interesant. Para 120 vjeqar, krejt statistike kanë ditë cilën popull jeton ku në Balkan. Para Londër, para luftë botërore nja, kanë ditë. Kanë pas karta konkret, eksakt etnike. Edhe kemi ditë. Ndryshe sot janë krejt kufi. Po në histori i botës, histori i poplit, kufia kur në rëndë. E si kanë qenë kufit tashin në atë kohë kur është shkruajtur ky libër para 120 viteve Dani? Ku janë këtu? A jemi ne dikun shqiptart? Shqiptart ku është kjo? Kanë shkruajt 9 vit para deklaruar Shqipnia, kanë shkruajt Albania për atë rajoni. Albania. Albania. Para 120 viteve. Po, po. Para pavarësisë. Po, Shqipnia i kanë pjesë Turqisë, Otoman. Po në Atlas kanë lanë emrin Albania. Albania. Kroacia ose Bosna, për këta nuk shkruan. Bosna i kanë Austro-Hungarisë, edhe Kroacia Maqedonisë. Vetëm shteti pavarur, sikur Greqisë, Bullgarisë, Serbisë, Turqia, pa tjetër superfuqi, kanë emrin edhe, interesant, Albania. Para se mi akceptu, do më thanë, shtetin Kroat, shtetin Sloven, e kanë ditë se që ajo është pjesa Albanien. Historiant këtu në Evropë e kanë ditë. Edhe e kanë ditë sakt se ku jetojnë shqiptarët në Balkan, që shtrihen deri në Nish, deri në Qamëri, edhe ashtë atje në atë hartën e vogël na ashtë mujnë me... A janë në qovëse, a janë... Po, shumë interesant, kartë etnike... Mund është afroash në qovëse është nevojshme, mund të afroash... Ku shtrihen ku fitë... Që ajo hartë e vogël aty... Cila hartë e vogël, ku jemi këtu? Të cila, kjo këtu? Po, këto. Oranjë janë shqiptarët. Oranjë janë shqiptarët. Kushtri jemi dani të ashtë këtu, deri në Nishë, e? Sigur sot jetojnë deri të Lugina, deri të Qamëria, deri Malizi. Ata kanë ditë, me Maqedoni Veriore, ata kanë ditë krejt para 120 vjetë. Gjyshi em, kur ka lidzu, ata ka ditë. Ka ditë që ku jetojnë shqiptarët, në cilën vend, në atë kohë kanë pjesë e parëndërisë Osmane, amo... Po, kanë ditë. Me sanë, ata është ishka shumë larkë, shumë nëryshe, jo, nuk është e vërtet. Edhe Karl May ka ditë, edhe ka shkrujtë në roman. Para Kadares, para... Tyrkë të slante të skipetaren, e ka shkrujtë në brinë. Gena. Tani, pasa vitësh u nda kjo... Pasa vitësh u nda që u bo pjesë e... ish bashkimit, ish Jugoslavisë?
Kosova. Po, tani në konferencën e Londres. Në, po. Po, mas konferencën e Londres. Londres. 12. 1913. Kanë dhënë Kosova për Serbia. Edhe 87 vjet Kosova ka nejt me Serbia dhe Jugoslavia deri 99. Edhe në atë kohë në fillim kanë luftu shqiptarët kundër Serbisë dhe janë munu me bot pavarën për që saj kohë. Dhe më thanë, 100 vjet janë munu shqiptarët me pasapet pavarësi në Kosovë. Po, po. Në atë kohë, shqiptarët jo vetëm kundra Serbisë kanë luftu, ata kanë luftu për pavarësia. Për pavarësi, kundra Turki, për kundra Serbi, kundra Malici, vetëm për liri. Sigur Zvicra ka luftu shumë për para kundra Austri, kundra Francë, deri kanë fitu pavarësia. E ma në funde kemi arritë. Edhe në fund, po. Më në fund keni... Falë miqë vetane edhe, kemi arritë. Falë miqë vetane. Realisht më bërë për shtypjen, fakt libri që soldi Danieli 120 vjeqarë dhe pata të shirë sa për me tregu diçka interesante për historinë e shqiptarëve. E ti këtë libër e ki gjetë, e ki këshyrë atlasin edhe e ki pa këtë hartë. A u konë para pak kohë që e ki pa? Para 6 vite ka vdek vlavi Babçgjyshi, ky ka qenë 95 vitë, shumë plakë. Edhe djali e këtina ka lanë mu atë atlasi. Librin. Librin, po. Edhe ekipa tani e ke këshyrë hartën, të vetë interesant. Kam këshyrë edhe jem habit, sa interesant. Ata kanë ditë krejt para 12 zena, para luftë botërore nja, para Rambuje, shumë interesant. Me vendos të mirë politikant, po, pak është... me mendu edhe një bashkëpunim për shembull për Evropa, jo kundra, kemi shansë për prosperitet, për pace, një Evropa stabil. Po ata atë kohë kanë ma shumë motive egoiste, me hinë në deti, për shemëll, Serbia, Austro-Hungaria, ka qef me marë Bosna, Turkia, ka qef apet me hinë në Evropa, edhe kanë përla, edhe kemi pagu shtrejt me gjak. Zvicra, fatimir, nuk e ka pagu, po krejt... Pjesa tjetër në Evropës. Evropiant, popli kanë pagu shtrejt, edhe pa nevoj, absolutisht. Kanë vujt shumë edhe shqiptarët për me arrit këtë liri që ato tokë që i kemi në Balkan. Edhe shijet atje që po. 120 vjetë. 120 vjetë, edhe pa SBA, pa Wilsoni për shembull, kryetari në luftë botërore nja, krejt pavarësia me shkatru, kanë qef evropiant. Po, Wilsoni ka thënë, mas luftën botërore nja, duhet me lanë Shqipnia si go shtetë pavarur. Dhe për këta, për Shqipnia, edhe për Kosova, kanë një relacion shumë speciale me Amerika, sepse Amerika e vërtet ka një mu shumë shqiptartë. Ata une duhet me pranu si evropian. Evropa nuk e ka ba shumë për ju. Nuk ka ba shumë për ju. Krasim me Amerikën. Ata kanë haru Skanderbegun, kanë haru ma vonë rrugovën, po Amerika nuk e ka haru. E, po të kishim qenë gjithë Europianë si që është Danielin edhe i kishim pas 500 herë punet më mirë me të thonë drejten, po nuk e mendojnë këshu të gjithë në fakt, edhe politika është politikë edhe mirisht shqiptarët Evropa realisht i kalon anash. I kalon shumë anash. Ki marrë edhe një liber të vogël me veti që mi ki kalzu do fotografi para emisionit, a mujnë edhe këto mi kalzu? Po, ne kam pru shumë senat, kam një çantë, ata historia Danielit, bashkëpunim për voja me popli shqiptar, edhe kam shetë një liber. Këtë liber është një liber tjetër, e? Prej Babçgjyshit tem. Këtë liber saj vjetë? Është prej viti 29. 1929. Po. Një reiseführer, guide. Po, tour guide po. Jugoslavis. Për me shëtit Jugoslavin, që të njëmon t'jep informate. Po. Në atë kohë, shekulli 20, kur ka njës Evropiant me vetur, me ba pushim në Evropë, me shku në Itali, me shku në Balkan, edhe ata kanë shkrujt për Prizreni. Edhe një fotografi shqiptarët në Prizreni. Me plis, me veshje kontare tradicionale. Po.
kanë shkruajt për Prizrenin edhe kanë dhe janë fotografi. Fotografi të shqiptarëve me plisën në Prizren. Po. Në 1929. Po. Shumë interesante është karta etnike. 26 vjet përpara ka deklaruar është rajoni veni shqiptarëve. Po më vonë kanë shkruajt vetëm për xhamia, është xhamia e Muhaxhirit. Shka kanë maru për ata refugjat prej territori Osmanve. Nuk e kanë shkrujt për etnike cilin etnike është ever... E shqiptarve. Êshtë gjithmon aty. Po, edhe atje naltë në kufi titulli shkrun Serbi, nuk shkrun Shqiptaria. Po, tullartë kryfjala është Serbian. Dhe më thanë, për 26 vite, propaganda u kanë maksimum për Jugoslavisë dhe për Serbet, që e kanë marrë tokën e shqiptarëve të Kosovës. Në kohën e bretërisë, Jugoslavisë, Qakova për shembull i ka pjesë Malicisë, Prizreni, Prishtina e kanë me Serbi. Ata është procesi. Krejt ko ka historia tjetër, e vërtetën, tjetër, rena tjetër, po është shumë, shumë interesant. Po shqiptarë, në gjithë kur kanë jetu në Prizren edhe në Teçan, për ata kam librat, unë e di historia, unë e di për moment, edhe si politikan, unë e di çfarë politika është i mirë për armëri. Bukur, i duar dërgitje për Daniel Vafra. Daniel, realisht në show, t'je din, show, të ndrojmë pak temën, show ka dhe nej loj, ka nej gjo, pranojnë gjitha gjonat. Po. Ne do fillojmë një lojnë, tashi një pytësor, shpresojmë, nuk e di, sa do e kuptosh pytjet, se Filoreta i flet edhe pak shpejt në fakt, po e kje ka i pytje me bo, për para se dalim të pytjet, Daniel, për para se dalim të loja, ky është telefoni magjik, Daniel mund vish afër me e të lutëm, edhe me këtë mund është me bisedu me gjithë personalitet botës. Dëshira ime është personale me ditë mendimin e Daniel Vafler si një qytetar i thjesht dhe si një deputet i kantonit Zyriut, se çfarë kishe fol me tre personalitete tash momentalisht të botës. Momentalisht merre telefonin edhe kje për të bisedu me Vladimir Putin. Çfarë do i thush? Vendosen vesh e vazhdoje me alo edhe ai të përgjigjet. Alo, Vladimir, ju lutëm bane pache, botë. Kjo është me Daniel, me Vladimir. Telefonata e dytë kom dëshirë me Zelenskin. Qa do i thush Zelenski të fol me të në telefon? Alo, Vladimir. A është mirë me brojt populli e lë demokratia tuaj, po duhet me ba negocion, me ba admiri për poplin tuaj në Evropë. Unë kam qef me një mu si Svetran neutral me hin negociacion me Rusi, me Evropë, me Amerikë, me ba pache, me disë Ukrajine dhe Rusi, sepse lufta në Evropë në atë kohë s'ka plac, s'ka ven, atë kohë ka shku. Po deri tash ju keni ba shumë të mirë, ju keni brojt popli tuaj, ju jeni një shembl për një demokrati me brojt konstitutën, po qëtash ashtë ko për pache, edhe koa për Ukrajine, edhe vetëm për Ukrajine. Bravo! Ta shi e kje bisedin e fundit me Joe Biden, presidentit Amerikës, ose Zoti Tokës? Zoti Tokës. Po, Zoti Tokës është ai, momentarisht. Hi, Joe. Ju lutëm një mojë apet për pachen në Evropë, sikër ju keni një mojë në luftë botërore dytë, sikër ju keni një mojë në Balkani, nishë Jugoslavi, Kosovës keni shliru, ne kemi nevoj për pache, ne kemi nevoj për bashkëpunim botërore, edhe ne kemi nevoj për një Amerika stabil. Ju lutëm bane në Amerika një shoqëri stabil, jo rasat kundra tjetër rasa, edhe ju lutëm me shetë një kryetari ose kryetaresh ma tri, sepse ju keni ma shumë vjetë sigur babës teme. Faleminderit shumë. Bravo!
kemi fol edhe për Ukrainën. Çfarë mendimi ke? A je kënaqur me çka reagu Zvicra deri tash? A kishe pas dëshirë më kon më aktiv apo më neutral? Po. Në konstitutën e Zvicrës është të shkruajt neutral. Edhe unë me bëha një kompliment të malë për Daniel Jozic, shtenderat prej kantoni tem, kanton Suri. Edhe kjo ka sën, ne kemi emocionat, me një mu, Ukrajinës, po kemi edhe përgjigje për krejt Zvicrë, për popullin e Zvicrës, edhe për sigurisë në Zvicrës. Edhe në atë moment, Zvicrë është maj aktori fort me një mu, edhe për negociacion, me ba një konferencë në Gjenevë midis aktorit, midis agresorit edhe viktimat. Po nuk është rolin e Zvicrës me hinë në konflikt aktiv, sepse nuk është prej UNO, sigur në Kosovë, me rezolucion 1244, momentalisht është luft e vërtet, sigur luft botërore dytë. Edhe duhet me punu me krytë. Edhe nuk është i mirë, edhe unë kam shumë emocionat. Unë kam qef me një mu. Edhe kër unë jam 20 vjeqar, edhe gruja do me lanë mu, unë kam qef me hinë në Ukrajina, me një mu. Po nuk është koha për emocionat. Ata është problemi maj mal, edhe Zvicrë duhet me lujt një rolin shumë të veçant me ba pache. Sepse pa pache, një dit nuk e kemi një Ukrajina, ose nuk e kemi një Rusi, ose kemi Chernobyl plus, sigurisht kam thënë për para, 86-ën me atomike, dhe ta nuk është ide. Vlera ma madhe e Zvicrës, pra, është me mujtë me pru pache me negociata? Po, po. A beson që e ka hup Zvicrë tash këtë mundësi, a mund më konë me pas këtë pozitë në të ardhmen? Jo, Zvicrë nuk e ka hup atë pozitë, Bo Zvicra duhet me pas ma shumë apetit, me marë rolin apet. Sigur Erdogani ka apetit me hinën rolin e Zvicrës. Ose parëm, Kina, për shemë. Ose Kina me hinën rolin e Zvicrës, ata bojnë si luft kundra një minoritet në Kinë. Po. Erdogani bën luft në Syri, bën senat e tjetër, po ka qef sigur shpetimtar me bëa pache. Edhe Zvicra është e vërtet një shtetë me ba pache, kemi kryqi kuq edhe senat e tjetër, edhe kemi qef me hinë në rolin sigur SBA. Jemi shembël i mirë, kemi demokraci, nuk jemi agresor, nuk vujnë minoritetet, do më thanë, si për shembël në Turki ose në Kinë. Gjashto. Për që ta na ishim konë, Zvicra ishkon pozitën matë mirë me pru pache. Po, po. Unë do të me respektu, unë s'kam vla ose një djali sigur Clint Eastwood, me shku në Ukrajine, me ba sigur në luft, filmi luftes, po unë kam Ronaldo në shtal. Po jashtë, unë jam demokrat, prej një shteti vogël, edhe kemi përgjigje mall kundra populli tjetër, me ba pache, me ba artmeri. Super! Fillo loja, në skenë, hajde filloreta! Dy ngjyra që i vesh më shpesh në takime zyrtar. Kuçezi. Dy gjëra që i bën më shpesh në punë. Bart e zi. Mi thuaj dy situata që të kanë bën mundi keq në publik. Me kesh edhe me kajt. Okay. Dy kafshet e tua të preferuar. Lopa e maca. Dy tema të bisedav që i ki ma shpesh me koleg të punës. Kafe e gratë. Opa! Mi rëndit dy partia politike shqiptar. Fau-fau edhe Letëke. Fau-fau edhe Letëke. Dy qytete në Zvicër që nuk i preferon. Biel edhe Grenchen. Dy shpifje që i ke dëgjuar për veten, dy rana që i ke dëgjuar për veten. Nuk ka. Nuk ka. Mirëndit dy shtete me gërmën K. Kenya edhe
Kosovë. Pyetja e fundit. Dy kanale televizive që i shikon më shpesh. 21 edhe Arte. Oh, vas, ai fort ishte kjo, ai ke ishte shumë fort. Bravo. Loja mbaroi. Faleminderit Florita. Faleminderit për këtë përgjigje, për lojën ishte diçka pak sa zbavitse kjo Daniel. Po. Ndoshta ne i pyetje edhe se ke kuptuar tamam siç duhet, po s'ka problem sepse janë gjëra të pranueshme këto. Çuha Shqipe është i kemi loja... 36 germa. Po, po. Edhe nuk shumë i... dialekte si Zvicra. Pi Zvicra, edhe një Gjerman me kuptu Zvicran që... Po. Edhe, është pak problem. Po. Gjuhë vjetër. E kështu që... jemi po besoj në fundin e kësa interviste, Daniel Waffler. Të falenorin nga zemra që ishe sot këtu. Ti i shpis tashmo, ne të kemi shumë për zemrë. Edhe... E di që sa herë të kemi thirë, të kemi ftu, ti e përgjigjur pozitivisht ftesës tonë. Edhe shumë respekt, suksese, shëndet, mbarësi, suksese me djathë Lindi, me Baktit, me Lopt, me Ronaldo në suksese. Me zgjedhjet. Me zgjedhjet si deputet. Edhe mos harrojmë për Parlamentin Federal, Daniel Waffler, gjithë shqiptarët e Zvicrës, do bashkohemi bashkë, ta suportojmë edhe ta vendosim në Parlamentin Federal të Zvicrës. So, unë kam një apel. Per, unë kam shumë tregu për historia teme, prej bujqësi, edhe unë kam një apel për bujqët në Kosovë, unë kam qef me bashkë punu me ju. Jemi afër, Zvicrë dhe Kosovë, kemi shumë urat midis kulturën e Zvicrës, kulturën e Kosovës, edhe shtash unë kam bashkë qef me punu për kualitetin e tamlit, për artmeri bujqësis në Kosovë moderne. Zoti i shtoft të lloj njerëzish që e kanë mirësinë kaq të madhe dhe dashurinë kaq të madhe për vendin tonë dhe për shqiptarët. Kështu që faleminderit shumë i dashur Daniel Waffler, të përcjellim me Eduard Rokiki dhe me Pika.